Kuvendi i Shqipërisë i hap rrugë arrestimit të deputetit socialist Armando Prenga me 118 vota pro, një kundër dhe asnjë abstenim. Kuvendi miratoi raportin e Këshillit Rregullores dhe mandateve që jepte autorizimin prokurorisë për arrestimin e deputetit socialist. Fillimisht pati debate mes ish-kryeministrit Sali Berisha dhe Paulin Stërkajt. Ish-kryeministri Sali Berisha akuzon kryeministrin Edi Rama se ka mbushur parlamentin me kriminal. Deputeti është i pranishëm, ai qëndron në karrigën kryesore të ekzekutivit dhe quhet Edvin Kristaq Rama. Është ky zotri që e ka shtruar këtë parlament me kriminalt që ka futur në te në një nga tempull demokracie në tempull krimi, se këtu nga do që të hedhish syt të del njësi aju që je po mlidhemi. Po më thoni mua, çfarë ka më pak udhëheqësi i kanabisit që zhyti Shqipërinë kanabis duke bërë propagandë ta legalizojmë si vllau i tij Koto Kokdhima? Çfarë ka më pak Paulin Sterkaj që godet me qyt revoles në kryet detyrës kryetarin e Partisë Demokratike? Çfarë ka më pak? Çfarë kanë më pak këta? Ju lutem. Jo, lutem shumë. Kemi një problem procedural edhe me çështjen e kohës. Procedural, pikërisht, po edhe me çështjen e kohës. Të procedur. Më fal. Çfarë ka më pak ai që i nis bollonat bashkë me Amerikën? Ditë për ditë drejt Italisë dhe e kanë bërë Shqipërinë Kolumbi. Çfarë ka më pak ai që bën terror mbi mediat e vendit si kur në njërë histori? Dje në mërmje, Këshilli i Mandateve me një qëndrim unanim ka pranuar kërkesën e prokurorisë për deputetin Armando Prenga, duke i propozuar kuvendit heqjen e imunitetit. Me votën e deputetëve, prokuroria ka rrugë të lirë për të arrestuar Armando Prengën, i cili përballet me tre akuza. Deputeti u arrestua në kushtet e flagrancës pas ngjarjes në Raç dhe aktualisht mbahet në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës. Mbi bazën e veprimeve të deritanishme hetimore, prokuroria ka krijuar dyshime se deputeti plagosi me armë pa leje Tom Calin, si dhe ka kanosur duke u drejtuar pistoletën personave që shoqëronin Gjok Calin para komisariatit të policisë Kurbin. Në mbledhjen e Këshillit të Mandateve ishte i pranishëm vetë deputeti Prenga, i cili cilësoi akuzat ndaj tij politike dhe as pak të vërteta. Prenga mohoi të ketë qenë i pranishëm në konflikt apo të ketë qelluar me armë mbi fisin Cali.